dashur miq të ftuar, mirëmbrëma. Ju përshëndesim dhe juve të dashur teleshikues, ju përshëndesim nga Disco Club Shqipëria. Mirë se vini dhe mirë se ju gjejmë kudo që jeni. Kemi parë 15 çifte që kanë kërcyer kërci modern. Një balet që janë munduar ta prezantojnë mirë tek juve që justifikojnë veten e tyre. Do të ndjekim dhe shumë të tjerë sepse gara është e gjatë, është gara ajo që pëlqejet në këtë spektakël. Dhe kërcimtarët, protagonistët e vërtet të kësaj gare. Ç'duhet të kesh, çfarë karakteristike duhet të kesh ti është një kërcimtar i mirë? Duhet të kesh inteligjencë, sensibilitet dhe punë, shumë punë. Jemi në mes të rrugës sonë, ku përveç mbrëmjes së sotme na mbeten edhe disa të shtuna të tjera, ku padyshim nuk do të mungojnë surprizat. Në formulën se si do të vazhdojë ky spektakël, do ju njohim të shtunat e ardhshme. Dhe tani pa humbur kohë, le të rikujtojmë tre çiftet e të shtunës së kaluar. Wejda El Sayed dhe Ilir Avdyli. Si që si qësuam, një kombinim i tipit black and white. Një duet profesionistës që morën maksimum në pikve nga juria e qëndrore. Të treja kërcimet e tyre ishin mjaft të arira, por unë do doja të veqoja njërën prej tyre. Të marrë nga një muzik e këngëtares mjaft të njohur, Jesse Johnson. Përse e përket çifti tjetër, Matilda Tabaku dhe Bardhi Pojani, dama është brune dhe kavaleri saj Bjond, që erdhen nga qyteti i Korçës. Dy amatorë të talentuar që mes të tjerave valzuan një tango sensibon nga Mirej Matje e që u prezentuan shumë bukur, i shikni tani në ekranin tuaj. Albana Muka dhe Nertil Golemi, të dy profesionistë, të dy studentë në degën e koreografisë në Akademinë e Arteve të Bukura, të dy nga qyteti i Vlorës, të dy akërcimet nga Whitney Houston, të cilët e pëlqenin shumë, por më i realizuar i mbeti ai slow dance, në të cilën ata morën edhe maksimumin e pikëve të mundshme që dha juria. I shohim tek përshëndetën. Tani do të vazhdojmë me vlerësimet e jurive të rrethëve dhe të Tiranës. Sigla. Ti jeni të bindur që kësaj balerine të vetmuar që vazhdon e vazhdon të na qahet se kanë ngelur veten. Në mënyrë kompjuterike, miku jon Plarenti do t'i gjej një kavalier që të shtunë në ardhshme, të demonstrojë që njerëzit në jetë nuk duhet të mbeten veç, ata duhet bashkohen, të çiftëzohen, të kërcejnë bukur, të dashurohen, të martohen, të jenë të lumtur. Pse e përmenda martesën? Sigurisht. Ja të kalojmë në vlerësimet e jurisë të Tiranës. Për çiftin e parë, 45 pik. Për çiftin e dytë, 36 pik. Dhe për çiftin e tretë, 41 pik. Juria e Durrësit me kryetar Gjergj Prevazin ka bërë këto vlerësime. Për çiftin e parë, 45 pik. Për çiftin e dytë, 36 pik. Dhe për çiftin e tretë, 40 pik. Juria e qytetit të Shkodrës me kryetar Marian Shestanin ka bërë këto vlerësime. Për çiftin e parë, 45 pik. Për çiftin e dytë, 35 pik. Dhe për çiftin e tretë, 42 pik. Juria e Korçës me kryetar Skënder Rusin ka bërë këto vlerësime. Për çiftin e parë, 45 pik. Për çiftin e dytë, 44 pik. Dhe për çiftin e tretë, 39 pik. Juria Elbasanit me kryetar Sulejman Balzën ka bërë këto vlerësime. Për çiftin e parë, 45 pik. Për çiftin e dytë, 34 pik. Dhe për çiftin e tretë, 22 pik. Juria e Gjirokastrës me kryetare Liliana Çarkën ka bërë këto vlerësime. Për çiftin e parë, 45 pik. Për çiftin e dytë, 37 pik. Dhe për çiftin e tretë, 43 pik. Juria e qytetit Studenti me kryetar Genti Çuçin ka bërë këto vlerësime. Për çiftin e parë, 45 pik. Për çiftin e dytë, 36 pik. Dhe për çiftin e tretë, 45 pik.
Jedhim një sy tani. Jedhim një sy tani renditjes provizore të çifteve që kanë debutuar deri tani, duke filluar nga vendi i fundit. Shohim në ekranin tuaj televizorit. Numri 15 Andrea Ilimani 239 pik. Laska Sipri 246. Puro Kuqi 247. Tabaku Pojani 258. Vish Kolusha 262. Tosh Këzimaqi 264. Nalbani Fishka 264. E shohim përsëri në ekran. Jemi gati që të marrim edhe pamjet e kompjuterit. Po i lexojmë këtu atëre. Në vendin e 8 Rama dhe Luga me 269 pik. Në vendin e 7 Banushi Picari 285 pik. Në vendin e 6 Muka Golemi 292 pik. Në vendin e 5 Laci Shaqiri 295 pik. Në vend të 4 Dimitri Martini 298 pik. Qosja dhe Kaftira në vendin e 3 306 pik. Ngadal Islami Kadiu 314 pik. Dhe duke marrë në mënyrë absolute nga juria e Tiranës dhe nga të gjitha juritë e rrethëve 45 pik, në vendin e parë El Sayed dhe Abdyli. Pas këtyre vlerësimeve, kalojmë në çiftin e parë. I Wanna Dance With Somebody. Ky disco dance që bëri buj 2 vjet më parë, jo vetëm si kërcim, por edhe si këngë, nga këngëtarja Whitney Houston, është muzika mbi të cilën krijuan koreografin ky çift nga qyteti i Shkodrës. Në kërcimin e tyre të parë, Ileriana Kopriku dhe Elidon Kola.
mbyllje me një përfundim tragjik që është Whitney Houston, këngëtarja që përqejet më shumë dhe muzika e saj vjen e përdorur për të kërcyer këtu në mbrëmjen ton. Por që rëndësi ka çasti në jetën e një njeriu? Një çast që ikën, një çast që aratiset e që të vjen më nga një herë. Mbi çastin është ndërtuar edhe një film në cilin ka interpretuar Robin Williams, një aktor i madh. Por një kombinim i çastit më të rëndësishëm në jetë që vjen është sa melodioza që edhe poetik në një bashkëpunim të Gjergj Lekës dhe të Kles Tazirit, me një muzikë të përgatitur dhe të realizuar në tastier nga Shpëtim Saraçi, do të na sjellë sot këngëtarja e diskos ton Mira Konçi. Just let
Si që ndodhë shpesh në botën e artit, si që ndodhë shpesh, ka ardhur një qasti i bukur për bashkëpunimin midis Mira Konçit edhe Shpëtim Saraçit, ata janë fejuar, kështu që nga Studio Disco Shqipëria ju urojmë prodhime të bukura në art edhe jetë të lumtur dhe fat. Sepse jemi artist, jemi dhe njerëz, pra ndaj e përmenda martesën në fillim. Dhe tani do të kalojmë në një valzim atë dheu i së cilit është ndoshta Karolina e Jugut, sepse në vitet 20 është kërcyer aty One Step nga Hamejt e Portit. Më pas është ripropozuar ky kërcim në versionet të tjera, swing, twist, rock and roll, i cili ka ngelur më pas një mod në mesin e shekullit 20. E zgjodhen atë dhe do ta deklarojnë sot, do ta njohin për para jush, Etleva Deraj dhe Florian Murati. Kemi sot të ftuar shefin e shërbimit neurologji, neurokirurgji në qendrën spitalore universitare Tiran, doktor Mentor Petrella. Ai është antar i bordit shqiptar për programin Tempus, ka ardhur sot i shoqëruar nga profesor Di Benedetta, koordinatori rajonal për Shqipërinë, dhe nga profesori Gerard Major nga Maastrichti. Me mbroma, i përshëndesim edhe miqtan. Me mbroma doktor, është kënaqësi për neve, jeni i ftuar i nderit. Faleminderit. Do të dëshiroja të di diçka edhe në emër të teleshikusit. Ju e keni nënën mjeke popullore, gjyshen gjithashtu. Pa. Bazuar mbi eksperiencën që e kanë prekur me dorë. Pa, natyrisht. Eksperiencën e popullit. Ju jeni diplomuar në mjekësi me një eksperiencë fillestare empirike, të mësuar nga librat, pastaj dora dorës duke e shtuar dhe me eksperiencën tuaj. Tani, kam ndonjë konfrontim, ndonjë përplasje midis dy eksperiencave me familjen tuaj?
Kush është treguar një çik më eksakte? Tani ajo nuk mund të thuash që ti të konfrontoj, por ka qenë një reciprocitet. Me eksperiencë personale kemi pas nga të dy anët. Të drejtën unë kam pas një eksperiencë tillë që pata një infeksion në gisht dhe jemi akoma me mjetet natyrisht që profesioni im kishte mësuar, duke mos përfillur shumë atë të nënës, por që u detyrova në një moment pastaj që duke parë që puna nuk shkonte mirë, të përdor me lemnat që pregatiste. Dhe më shkoi shumë mirë. Kjo nuk do të thotë gjë që ajo nuk ka pasur nevojë për mua, sepse edhe kur nuk e lufton dot pagjumsin me çaj kamomili, ajo pyet a ke ndonjë ilaç që ta korrigjoj këtë. Programi Tempus është bashkëpunimi midis universiteteve në fushën e universitetit, në fushën e studimeve të Europës lindore me perëndimin e lindjes. Ç'i mund të thoni diçka më teknike sepse teleshikuesit tan nuk din diçka më konkrete? Programi Tempus është një program që investohet nga tregu i përbashkët, që ka filluar nga vitin 90 dhe Shqipëria është antare e këtij programi në vitin 91. Ka mjaft programe që investohen për si vjet në rreth 1.200.000 EKY. Për këtë program në një nga këto merr pjesë edhe profesor Benedetta, i cili është koordinator i projektit për mjekësinë. Do të dëshiroja të kapja një moment tjetër për ta mbyllur intervistën. Ju e dini që në botën e artit e të kulturës ekzistojnë sa informacione aq edhe dezinformacione. Njerëzit interferojnë në jetën private të njerëzve të mëdhenj të artit e të kulturës duke nxjerrë sekrete që ata s'duan t'i dinë. Në botën e mjekësisë, si është puna me transferimin e informacioneve? Nëse keni ndonjë histori të bukur që mund ta interesoj. E kjo është kështu direkt dhe provokuese, do të thonja, megjithatë unë do të jemi provokues. Unë do të thonja që kur kam mbaruar specializimin tim në Francë, profesori im përpara se të largohesha më tha: "Ki parasysh, do të shkosh në një vend të vogël dhe me zderak. Çdo hap që ta hedhësh duhet ta masësh mirë." Dhe kjo që ta ilustroj me një histori tjetër personale, do të thonja që në një nga netët që vazhdonim gjatë operacionin, mbaruam vonë dhe ishte ai ankthi që ekzistonte midis kirurgëve dhe gjithë ekipit, a do zgjohet, a nuk do zgjohet, smuri. Pastaj në një moment, rreth orës 8-9 u mbylla edhe problemi dhe e morën anestezistët dhe reanimatorët. Smurin, unë mora biçikletën, kthehem në shtëpi. Me këta angth, me i fjalë, do zgjohet, nuk do zgjohet, njitëm në shkallë, sa hap derën, më del gruaja, më thotë, po, u zgjuaj smuri? Që nuk mund t'i shpëtonit, nuk mund t'i shpëtonit informacioneve. Duke e falenderuar shumë për prezencën, doktor Mentor Petrelën, edhe miqtë nderuar, të cilët po punojnë për projektin Tempus, të cilit i urojmë sukses, do të rini këtu se bashku do të bëjmë një anoncim të bukur. Cilindri, bastuni edhe fraku nuk kujtojnë gjithmonë Domenico Modugno me këngën e tij të famshme. Por kjo është një rekuizit që na çon shumë vite përpara dhe në një vend të largët. Kujton Ginger Rogers dhe Fred Astaire, pa diskutim, me kërcimin e tyre të veçantë që ngjerin në mendjen e shikuesve të gjitha moshave. Sot do ta ripropozojnë këtë kërcim në një version të tyre, Inis Gjoni dhe Julian Bulkul, edhe ndjekim bashkë.
Jeta është ritual edhe konvencion. Sa po kupton që ke mbritur në një kënd ku sheh një banak, edhe një njeri që qëndron pranë mikrofonit ke kuptuar se kemi mbritur në momentin e humorit. Për të pritur vlerësimet e jurisë për këtë tur vallëzimi, të ndjekim barceletat më të suksesshme të cilat sot do të jenë të gjetura për të gjitha shtresat e popullsisë dhe për të gjithë natyrat e njerëzve, si ata që qeshin shumë, si ata që janë një çik më të drojtur dhe që kanë frikë nga barceletat e tipit. Përparojsh Kosta Kamberi. Po fillojmë me tregun e këmbimit të valutës. Një burr kalon rastësisht në atë rrëmujën e tregut dhe për njëherë i sulen 4-5 vetë. Qar ke gjaje, dhrami, dolar, qar ke? Hik më babë, tha se s'kom djo, morë, kom, me saj ke kursin, me saj ke kursin. Takohen në dy shok, thot, ku për shko kështu i thot? Le, thot, se në vdikë gruja, thot, a mund të gjenot blim frigorifer, o s'ka, thot, jom nis me blim frigorifer. Qa frigorifer e të blesh, thot? Nga to, thot, dy kache, thot. Qar, thot, dy kache? Që do frigorifer e në dy kache, thot? Pse, thot, po t'i shpine ke i kache, thot? Vjen vajza vonë në shpi, i del mamaja të gdera. Thot, ku ishe më i bi, thot? Ka bërë namin babaj, thot. Lere mama, thot, se shumë ka ndodur, thot. Një djalë, thot, ka kohë që më vjen mbrapa, thot, po nuk i kam pranuar, thot. Sot, thot, më ndali edhe më kërcënoj. O, tha, do vish që tani me mua, o, unë do vdes të këtu para këmbëve të tua. Po ti mu ish ka i të zhbëre, e shpëtova nga vdekja. Vjen burri nga puna, gruaja kishte bërë gati gjellën, fillon të haj, ku shikon një qime në pjatë. Ç'bëhet këtu? Fillon të bërtas. Ç'është kjo gjellë? Po ç'ke mor burr thotë se po dëgjojnë komshit të ç'ka thotë. Si po ç'ka kam? Ç'është kjo qime në gjellë? Po vasho thotë ç'ke për këtë qime thotë vërtet. Kur u bëre kështu qi bardhi thotë, "Tu kujtohet atë kohë dashurisë kur më thoje tër ditën ta hang shagërshetin?" Shkon një djalë i ri të rrëfe të këprifti. Thotë uratë, thotë dua të rrëfejmë, thotë kam bërë mëkate. Rrëfeu birim, thotë, rrëfeu zoti do t'i lajë të tërë. Uratë, thotë unë, rrëfeu, thotë rrëfeu. Më këti, thotë, si jam mirë uratë, thotë, të ndimoj unë birë, thotë. Mos ke shkuar gjë me gruan e doktorit. Jo, urat, thot, jo, nuk është. Mos ke shkuar, thot, me atë shitësin e bukur aty përballë kishës. Po jo, urat, thot, jo, thot, nuk është puna aty, thot. Mos ke shkuar, thot, me mësuesën e geologjisë, thot. Po jo, urat, thot, nuk është puna aty, thot. A ka mundësi, thot, vinë nesër, thot, se nuk jam mirë, thot, të rrëfejmë nesër. Mirë, thot, birim, shkoni. Me vrap sa del të dere kishës, përplaset me shok. Ku i emër, thot, se po të kërkoj gjithë ditën. Ika, thot, se nuk kam kohë. Pse si është puna? Prifti, thot, në tregoj tre adresa të reja. Faleminderit. Dhe tani kalojmë në vlerësimet e juris. Për çiftin e parë, 14 pikë. Për çiftin e dytë, 13 pikë. Dhe për çiftin e tretë, 14 pik. Në këtë konkurs të vallëzimit, ky çift vjen nga qyteti i Shkodrës. Iliriana, pasi ka mbaruar shkollën e mesme të baletit, studion në Universitetin Luigj Gurakuqi të qytetit të saj. Ndërsa Elidoni, përveç kërcimit, është i apasionuar dhe mbas këngës. Në kërcimin e tyre të detyruar, Iliriana Kopliku dhe Elidon Kola.
E ftuar sonte është edhe zonja Ruth Lovald. Ajo është misionare PNUD-it në Shqipëri. Aktivitetin e saj e ka filluar në vitin 1987 në Tetor, si vullnetare e Kombeve të Bashkuara, ka shkuar në Afrikë. E ka bërë një aktivitet gjërë humanitar. Vjen në Shqipëri me motive precize për të ndihmuar popullin shqiptar. Paraqitja e zonjës na shtyn të pyesim se pse është kombinuar kjo veshje dhe pse e ka bërë këtë zgjedhje sot. Ndërkohë regjia mund na ndihmoj ta t'i japi një plan një çik më të gjerë. Ah, pra. I'm from the American Southwest. Jam nga typical attire for the American Southwest. Jam nga pjesa jugperëndimore e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe kjo është një veshje tipike për këtë rajon. This is called a prairie skirt, a concho belt and heshi beads. Këto janë all reflecting the blending of cultures in the southwestern part of the United States of American Indian and the American Spanish tradition and the Anglo tradition. Pra, kjo veshje që përbohet nga fundi, që është i cili është i gjerë, nga rripi dhe nga këto varset, janë tipike për pjesën jug perëndimore të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Dhe tregojnë një përzierje të tre kulturave, kulturës indo-amerikane, kulturës spanjolle dhe kulturës angleze. Duke i bërë një kompliment zonjës Vërej që veshja shumë e thjeshtë, transgresiv sot kanë filluar të bëhen Europa lindore, me sa duke duhet kaloj atë periudhë që të jetë një çik më e veçantë në modë. Faleminderit. Një grua në moshën tuaj që kërkon një jetë të qetë, një jetë ndërmjet miqsh, një jetë interiore. Si shpjegohet që është kaq larg vendit saj këtu në Shqipëri? Why have you left your home country and have come to Albania? What are you doing here? Life is too short to be bored. Jeta pra është mjaft e shkurtër që të mërzitesh. I wanted to adventure and to sense another culture and I am doing it and doing a little bit of good, I hope, as part of the United Nations family. Pra, mua më pëlqejnë aventurat, më pëlqejnë që të ndjej një kulturë tjetër, dhe këtë po e bëj, dhe mendoj që po kaloj mjaft mirë pra në këtë familje të Kombeve të Bashkuara. Një qëllim që të cilën duan ta realizojnë njerëzit për të qenë të gjithë qytetarë të gjithë botës. Po dhe, një natyrë optimiste ka gjetur, nuk e di, çfarë përshtypje ka për temperamentin e popullit shqiptar dhe për natyrën? What is your opinion about the character of Albanians and the nature of Albanians? Do të ketë ndoshta një koincidencë. Albanians are wonderful. I had only been in this country 1 hour when my host family had seated me and pulled out the raki and taught me my first Albanian word. You know, gëzuar. Shqiptarët pra janë të mrekulluar. Shqiptarët janë të mrekullueshëm. Nuk desh vetëm një orë që unë ta gjeja veten si në shtëpi mes miqve që më prisnin, me njerë nxorën rakim dhe më uruan gëzuar fjalën që ne gjithë e dim. Po, dhe ne kemi të gjuar që zonja ka një eksperiencë në Afrikë sa po e përmëndëm. Që mund të na thonin ndonjë funny story, ndonjë historit gëzushme, cilat ne i para përqejmë për të ruajtur atmosferën e studios? I had many funny experiences, but the funniest was going with an African driver on a mission and he asked about my husband. Pra un kam shumë eksperiencë, domethënë eksperjenca ime në Afrikë ka qenë mjaft e bukur, por më e bukura ka qenë një rast i tillë. Po shkonim me një shofer vendas për një mision. Dhe në mbetë të tjera ai më pyeti, "Ku është burri juaj?" I explained, "My husband has been dead for many years." He said, "You have no husband?" I sqarova pra se burri im ka vdekur prej shumë vitesh dhe i menjëherë tha, "Ju nuk keni burr?" "Well, marry me." Atëherë martohemi bashkë. And I said, "But you just told me about your wife and children." Po ju sa më treguat për gruan dhe për fëmijët tuaj. Si ka mundsi? "Oh, but I have two wives. If I have three, I will be more important." Oh, po un kam dy gra, tashmë kam dy gra, nëse kam tre, atëherë do bëhem akoma më i rëndësishëm. Dhe zonja, kështu zonja Ruth Lovald gjendet në një ambient shumë të njohur edhe ka shumë sukses për cilëtërsinë e saj. Ajo ka edhe një mënyrë përshëndetje shumë shqiptare. Kështu më takoj mua kur takuam. Thank you very much. Valbona do të na njohë me çiftin e dytë. Dhe tani një çift amatorësh. Ta pasionuari vetëm mbas kërcimit, por mbas artit në përgjithësi. Florent i pëlqen mjaft muzika. Ai luan në kitar, kompozon këngë, shkruan poezi, por natyrisht krijimet e tij ju nuk i njihni akoma.
ndoshta një ditë do të dalë në skenë me grupin e tij. Ndërsa e tleva kohën e lirë ja kushton gjimnastikës aerobike. Në kërcimin e tyre të detyruar, e tleva Deraj dhe Florian Murati. Jemi në lojën telefonike me numrat 281-34, 323-28, 323-24. Të dashur teleshikues, do doja të skjaroj një gjë, sepse televizioni duhet dhe dëshiron të jetë i hapur me teleshikuesit. Ju jeni shumë të sjellshëm, na telefononi, ne komunikojmë në mënyrë shumë të cilëtër bashkë. Dhe shumë njerëz në rrugë e miqtë e mi më thonë që si spjegohet, nuk kapim dot linjën telefonike. Spektaklet televizive me telefona kanë filluar 20 e sa vjet më parë. Dhe ka ndodhur që këto 20 e sa vjet në Itali në spektaklet e njohura televizive ka akoma njerëz që s'kan mundur të marrin asnjëherë telefonin. Kështu që është më se normale që të kërkosh dhe të mos ta marrësh asnjëherë, sepse ai është një central elektronik, siç ma kanë shpjeguar, unë nuk e njoh, i cili nuk pranon aq shumë thirrje sa në moment kërkojnë linjën teleshikues që dëshirojnë të fitojnë. Duke shpresuar të ngelem i sqaruar edhe me ju, tani nuk do të kalojmë në lojën telefonike, do të kalojmë në një moment tjetër në lojën e basteve, me cilat ju mund të argëtoheni, por mund edhe të fitoni në moment. Do të jetë tarifa e zakonshme, çmimi i zakonshëm 100 mijë lekë, cilin ja u kemi premtuar. Balbona do të më ndihmoj me procedurën e zakonshme, ajo duhet të qëllojë në figurën që ju e shihni tani në ekranin tuaj, çdo numri i korrespondon një bast. Le të shpresojmë që ato do të jenë favorizues, do të jenë të lehtë, do të jenë të realizueshëm.
Duke shpresuar që edhe Bona do të qelloj mirë sot, për këtë unë duhet i them, gjatë provave i them, shëno mirë, ajo i qonë 1 metër larg. Tani Bona të lutem, qello larg, që mund të ishte që do është në shenjë. Të mundë, afrohu në qikë më shumë, nuk ka zorë, sepse ti nuk je qitëse. Kati, numri 60 dhe një tjetër? Numri 60 dhe një tjetër mund të ishte 60? Nuk ka rëndësi se e, se dy duheshin, për siguri. Hape telefonin, nga ku do të gjejmë edhe numrat, dolen, një muzikë të bukur, të njohur, shit numrin 60. Atere kur i do nuk i gjejmë, si përfundim e gjeta. Shiheni, numri 60. Hape të lutem. Punë duhet i bëj kavalieri, po ja që i kemi... Duhet të mbaj mikrofonin me qëllim që të komunikojmë me teleshikusit. Një qik e vështirë, ka një problem. Nga dal, nga dal. Një muzikë në sfond. Do të ishte mirë që ajo të ishte sentimentale për të zgjuar kujtime. Atere, duke filluar që në këtë moment keni në dispozicionin tuaj 30 minuta. 30. Regjia tregon orën që ju të jeni gati për të nisur nga ky moment. Do të fitoj një çmim të zakonshëm edhe një surprizë. Ai njeri që nga ky moment sjell në studio pas 30 minutash 3 çifte binjakësh. 3 çifte binjakësh. Në qoftë se spektatorëve tanë të nderuar, kjo ju bën përshtypje, mundësisht duam një duar trokitje. Të cilën e marrim duke e kërkuar dhe vazhdojmë me lojën telefonike, shohim numrin e parë. Mirëmbrëma. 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 Nuk duam zhurma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Nuk më do të përgjigjesh? Alo. Mirëmbrëma. Si quhesh dhe nga po merr? Kush jeni? Milani nga Tirana. Do të falenderit. Kjo nuk është e vërtet fare. Gjëja më e pavërtet. Gjëja më e pavërtet që keni thënë deri tani. Au. Opo, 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 e qeshur atë defektoze. Shohim numrin tuaj në ekran, le të shpresojmë që ai do të jetë i mbar për ju. Është numri që e fikson Planeti në kompjuter. 120 i barazvleshëm me pyetjen e parë. Aktor, këngëtar, regjisor dhe prezentator televiziv. Dëshiron një alternativë të dytë? Ha. Toto Cotugno. Po pse më re djalë nxiton? Po pse më re nxiton më? Le të shohim nëse është Toto Cotugno, i cili nuk është aktor, është këngëtar, nuk është regjisor dhe është prezentator. Përgjigja juaj e gabuar. Milan, shpresoj të mos mërzitesh. Gjërat e tilla ndodhin në jetë. Do ritentosh prapë, natën e mirë, faleminderit. Presim një telefonat tjetër. Mirëmbrëma. Alo. Alo, mirëmbrëma. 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 Si quhesh dhe nga po merr? Si quhesh? Elton, flas nga Tirana. Elton? Flas nga Tirana. Elton sa vjeç je? 14. 14. Një vit më i vogël nga limiti jon. Ke njëri të madh aty që po shet televizor me ty? Po. Kush është, mami apo babi? Mami. Ma kalo të komunikoj unë me të? Mirë. Të lumt. Oli. Alo. Mami, mirëmbrëma. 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 Do të vazhdojmë të luajmë, do luani me këtë lojë. Ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit. Jesh mjaft i bukur. Faleminderit shumë. Po. Na pëlqejn komplimentet, nuk e fshehim fare. Edhe i pranojmë me shumë lezet. Shiko, ju do të luani me lojën që ishte më pashme apo do të kërkoni një lojë të re? Me një numër të ri. Me një numër të ri. Atëherë shohim cili ka qenë ai njeri. Ai aktor, regjisor, prezantator dhe këngëtar, i cili interpreton në filmin Emigranti. Alternativa e tretë ishte është fitues në një nga festivalet e San Remos. Bashortja e tij luan në filmin Zonja e Bujtinës dhe që quhet Claudia Mori. E ka emrin tim me një O më tepër. Dhe unë nuk e kam dot për fatin tim të keq, edhe të mirë, natyrisht mbi emrin Celentano. Kjo do të ishte përgjigja e saktë, secili njeri në jetë ka individualitetin e tij. Ka një Celentano, po ka edhe shumë të tjerë Celentano. Atëre, shohim numrin tuaj.
Shohim numrin tuaj. 534, zonjë, është i barazvlerëshëm me pyetjen e parë. Albumi i parë i këtij këngëtari titullohet Empty Sky. Unë përshtjellohem sa herë që duhet të shqiptoj anglisht sepse nuk di shumë mirë. Edhe një alternativë. Edhe një alternativë tjetër. Partneri i përhershëm për hartimin e teksteve është Bernie Taupin. Si Copini. Doni një alternativë tjetër? Po. Edhe një alternativë tjetër. Çmimi ulet në 40.000, njihet edhe si koleksionist syzesh. Zonjë, është shumë i njohur. Një këngëtar i vetëm njihet si koleksionist syzesh dhe kapelesh. Nuk ju ndihmoj dot më tepër, nuk ju kam ndihmuar se kam lexuar pyetjen. Doni një alternativë? Doni? Elton John? Elton John, ta presim. Oh, Duart Rogitja në sallë. Me sa duket e keni gjetur. Për 40.000 lek, përgjigja juaj qëllon në shenjë. Mos u largoni nga linja. Mos u largoni nga linja. Më thoni emrin tuaj të plot. Emrin apo i djalit? Jo, emrin tuaj të plot. Lumturin Meta. Lumturin Neza. Meta. Meta. Zonja Lumturi, duke ju përshëndetur familjarisht, ju urojmë për çmimin. Shpresoj t'ju kemi zgjuar kënaqësi dhe emocione në familjen tuaj. Natë mirë. Natë mirë. Presim një telefonat tjetër. Alo, mirëmbrëma? Alo? Alo, mirëmbrëma? Si quheni dhe nga po merrni? Si quheni? Arben, nga Tirana. Arben. Adem. Atëre, shohim numrin tuaj. Shumë të kuptueshëm jeni kur bëhet fjalë për të fituar para. Shumë të sjellshëm. Këndon në 6 gjuhë të ndryshme. Është një këngëtar që këndon në 6 gjuhë të ndryshme. Të tillë janë shumë pak në këtë botë që këndojnë në 6 gjuhë të ndryshme. Ti do një alternativë tjetër, Adem? Po. Edhe 70.000 lek janë shumë të mbara. Ka incizuar një disk fare të veçantë me Placido Domingo. Ky njeri ka incizuar një disk fare të veçantë me Placido Domingo, i cili dhe ai këndon në shumë gjuhë huaja. Edhe pyetja është bërë me një çik spec. Edhe speci lën djegës është. Shiko, është këngëtar shumë i njohur, shumë nga më të njohurit dhe pëlqejet nga femrat. Merrni një alternativë tjetër. Julio Iglesias. Po pse më kaq pak e kuptove ti? Më falni një minutë, tregojeni një çik dy alternativat e tjera. Ta shohim. Shiheni në ekranin tuaj. Iglesias, që mos të ta them e ke gabim tani. Përgjigja ju është sakt. Gabim? Gabim? Pse ishte gabim? Unë atë dhënat. Mos u largoni nga linja. Atëre, shiko qa bukur, adhurohet sidomos nga gratë. Mua më duket se ne nuk kemi gabuar të dy, eh? Ndërsa ka qenë futbolist në Atletico Madrid, ju u bindët është Julio Iglesias. Përgjigja juaj është plotësisht e sakt, më thoni... Emrin tuaj të plot? Adem, më shikoni mua, në kamera këtu në studio themi më sheh të shoh. E keni fituar çmimin, urime, natë në mirë. Urdra. Kur të takojmë bashk? Me gjithë qef do të kisha dhënë nga roga ime, të takosh me ata që do t'a japin, ditën e shtunë në mëngjes. Natë në mirë, miru papshim. E mbyllim këtu lojën telefonike. Për fat keq duke mos i dhënë mundësi shumë njerëz të fitojnë, Valbona do t'ju njohë me çiftin e tretë në konkurim. Tani kalojmë me vazhdimin detyruar të çiftit të tretë. Një balerinë është dhe vjellët dhe partneri i saj elegant formuan të duet profesionistësh lidhur ngushtë me kërcimin modern. Janë dy nxënës së shkollës së mesme të balerit, Inis Gjoni dhe Julian Bulgu. Ju lumt.
Shpresoj të ju kemi ngelur në mendje të freskëta momentet e spektaklit Miss Albania, sepse ishte një spektakël i parë i këtij lloji në Shqipëri që ishte bërë. Nuk ishte ndodhur herë tjetër që vajzat të dilnin me kostume duke ekspozuar pjesët e trupit, pjesët më të bukura të trupit. Sepse ndoshta ne jemi një çik fanatike, ndoshta pak që nuk i pranojmë këto gjëra. Megjithatë, ato kanë sukses. Çan një akull edhe hapën një etapë të re për lëvizjen e mirë feministe në Shqipëri. Për ato vajza mund të flasim më mirë Bona se i njeh më mirë edhe në ambientet private. Atë më që më gara rasti, do doja që ti kujtonin këto vajza dhe me ndihmën tuaj të dashur spektator, t'i dhuronim atyre një duar trokitje sepse e meritojnë. Për guximin dhe kurajën e tyre. Dhe sonte kam kënaqësinë të prezantoj njërin prej tyre, e cila ishte dhe pretendente kryesore për kurorën e misit. Mirpo, juria të e vlerësojnë me një çmim tjetër mjaft special. Miss Fotogenia 1991, Balkona Çobo. Mirëmbrëma të gjithëve. Ju falenderoj për ftesën që më bët në këtë emision kaq të këndshëm. Faleminderit për komplimentin. Dalim para kamerës të tre. Jo gjithkujt i qëllojmë që të jetë gjithmonë midis vajzave të bukura. Ka fate e fate në jetë. Kështu që natyrisht do ta lidhim me misin. Ju jeni Miss Fotogenia. Të marrësh një çmim. Sa mund të ndikojë për të realizuar ëndra në jetë? Varet. Te mua për shkak ka ndodhur një gjë e tillë. Unë jam vetëm 17 vjeqë. Dhe kuptohet, në jetë njëri u përvon shumë pak kënajsi. Një ndërto në jetën time ka qënë Miss Fotogenia, që tim të drejten i dhe një drejtim jetës tjetër i të stime. Unë, si shdo vajzë, kuptohet, më shëqëron të aji mendimi, a jam e bukur. Ndërsa në basti qmimi, kuptohet për gjithja e kësaj pyetje u dha. Dhe mendoja... Aji... Ju jeni fotogenike? Por dhe e bukur. Faleminderit. Atëherë, preokupimi im ishte a ngjan te bukuria ime shpirtërore asaj fizikës. Ndërsa preokupimi tjetër ishte ai i trokitjes në dyert e kinematografisë. Është e vështira, dhe më beso. Mbyllura. Të mbyllur. Sepse mua nuk mu bë asnjë ofertë për asnjë rol, sepse kuptohet asnjë film nuk po xhirohet. Por ajo që e mbushi me shpresë ëndrën time ishin intervistat, bisedat, ofertat me tuaj. Të qenët në fokus, do më thënë, në vëmëndjen dhe në kujdesin e njerëzve. Dhe këtu mund përmend atë më të fundit, që është intervista ime në Corriere della Sera, së bashku me fotografin, e cila bëri të mundur një kinematografi, më falë, një ftesë, për në kinoprov në kanalin 5 të Italisë. Lorela Kukarini do bëhet gjeloze në moment. Sa mirë që ne nuk na ndjekin në val në këto momente, sepse e diela do ishte zënë. Po dhe për të realizuar këtë ambicion, ju jeni ambicioze, deklarojeni hapur. Jam atë, nuk e shë. Dukesh je. Adhuroj ato firma që janë diçka në jetë. Nuk ka rëndësi në një këngëtar e njohur, një artiste ose një shkencëtare. E rëndësishme është që njeriu mos provojë disa lumturi në jetë. Ai duhet të provojë një të tërë dhe kjo është të krijojë vetveten në fund fundit. Ju më lutni si antare juris në Miss Bukurinë që u zhvillua në Tetov. Që mund të thoni për këtë aktivitet? Po, adi, unë isha në jurinë e këti konkursi dhe të them të drejten në fillim vetja më duk pak e vogël, sepse më duke shumë e vogël të ibja një gjykim të tjil. Por kuptova që ishte shumë e letë, sepse bukuria flet vetë, adi. Dhe një gjë më bëri për shtypje, që mund të them edhe këtu, rinia mislimane ishin me koncepte shumë, nuk e di, ishin shumë fanatik, ishin kundra këti spektakli. Me gjitha të spektakli u zhvillua me shumë sukses madje, dhe njerëzit besmërimit të ti ishin shumë entuziast. Me qëra fjalla për konkurset të dashur të rishikues, Valbonën jemi duke e ndjekur në monitor dhe në ekranin tuaj të televizorit në disa fotografi artistike, që me siguri do vlejnë edhe për një të ardhme kinematografie e mbase dhe televizioni. Janë fotografi që nuk bazohen vetëm në pamjen e jashme, ato tentojnë të japin edhe një mendim të brëndshëm që varet nga fotografi edhe nga poza, mënyra se si del. Jemi tek miset, tek konkurset dhe tek marrjet pjesë në to. Valbona Selimllari, partnerja ime, do të marri pjesë në një konkurs bukurie mbas disa ditësh
Do të marri pjesë në Miss Queen World që do të zhvillohet në Vienë. Nuk e di çfarë do të mund të thuash ti këtë, me siguri do të kërkosh ndihmë tani. Po, aty më që bëhet fjalë për një konkurs të tillë, unë do të kisha një sugjerim ose më një surprizë. Do t'i lutesh Albanës që të vazhdonte prezantimin e këtij spektakli gjatë të shtunave të ardhshme. Do të ishte një kënaqësi për mua. E pranon Bora? Më shumë kënaqësi Adi. Është ndër të kënaqësi një kohësish ti jesh prezantuese e këtij spektakli kaq të mrekullueshëm. Unë do të uroj që ti të kesh suksesin e Bonas. Duke falendëruar, duke ju uruar që ju ta shihni këtë spektakël në rolin e një spektatoreje për ta kuptuar sa e vështirë është edhe çfarë ndodh nga pikpamja teknike, Valbona do të na njohë me vlerësimet e jurisë. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Tani kalojmë në vlerësimet e jurisë. Për çiftin e parë 10 pik. Për çiftin e dytë 10 pik. Dhe për çiftin e tretë 15 pik. 15 pik për çiftin e tretë. Bona, të pëlqen Janet Jackson? Shumë atë. Pse? Më pëlqen. Përgjigje më e pafajshme, po. Po, dhe normalisht pëlqen sepse është një këngëtare që ka një karakter të ndërlikuar edhe një mënyrë, një performancë, një çik më të veçantë. Ajo tenton të largohet imazhit që ka krijuar vllai i saj Michael Jackson, sepse të imitosh dikë qoftë ky dhe më i njohuri, më i miri në botë, prap nuk është e mirë. Ajo nuk të favorizon. Sot Janet Jackson na ofron një music dance të veçantë, të cilën do ta vallëzojnë dy kërcimtarë që vijnë nga qyteti i Shkodrës, përpara jush Ilirana Kopliku dhe Helidon Kola.
Do të vazhdojmë sonte të dashur telespektator të zgjedhim një tjetër këngë nga albumi i muzikës së Shqipërisë Mesme. Duke kënaqur kështu ditën armator të këngës popullore. Si gjithnjë për ju, Merita Halili. Këngë bukur, e realizuar shumë pak orë më parë. Merita, që mund të na thuash, është debutimi jot i parë mbas disa kohësh? Po, mbrëm, posaçërisht për këtë emision e punuam, ku unë sante e këndova për ju. Mbas një momenti. Çfarë momenti është ai? Mbas një momenti shumë të vështirë që kalova nga një gjendje shëndetësore, ku mendova se nuk do ta realizoj, po për dashurinë e madhe që kam për këngën dhe vlerësoj spektatorin tim dhe e nderoj shumë atë. Kë duhet falenderojmë shkurt dhe shpejt? Falenderoj kompozitorin e ri Raif Hyseni, Shpëtim Saraçin i cili e orkestroi, vllain tim i cili më shoqëroi në klarinet dhe mjeshtrin inxhinier Spiro Kanduri. Merita Halili, falenderit shumë, ju mirëpresim në netët e ardhshme. Zëri i shkon shkëlqyer, mund të debutoni si gjithmonë, jeni e mrekullueshme. Ja u bëj me gjithë zemër komplimenti. E përcjellim me një duar të rokitje Merita Halilin, që e meriton, sepse ka kënduar shumë bukur. E ka ngritur në piedestal këngën popullore të Shqipërisë Mesme. Nuk e di çfarë përshtypje do të bënte, po të shihnit dy të rinj nga shkolla e mesme Qemal Stafa që të debutojnë këtu. Do të jetë një vallëzim që është shumë i lehtë. Lëvizjet janë marrë shumë shpejt. Megjithse ato janë quajtur lëvizjet e Amerikës së Zezë. Vallëzimin rap do ta ndiqni tani nëpërmjet dy deputuesve të parë. Etleva Deraj dhe A. Kam iden që kam gatruar, kam A kam A në rregull, dakord. Po. Nuk janë vallëzimet, bëhet fjalë për një moment tjetër. Ju e dini që shqiptarët janë njerëz gentil dhe shumë të sjellshëm. Kamera e fshet jo gjithmonë ka për qëllim të zgjojë të qeshura, nganjëherë ajo bëhet edhe për të zbuluar disa momente të cilat në jetën e përditshme ne nuk i prekim dot. Sonde do të shohim kamerën e fshet, le ta ndjekim së bashku për të bërë një interpretim më vonë asaj. Po shojam gjoci po dëshoj nga mrapa, më s'ka ngjet. Oh, po, po, s'mrem ven keq me zemra, m'rem ven keq. Po, po, po. Ta mori drejt. Qa pak me zemra, më marova, vëtiqe. Në gjeni makinë, o motra, në gjeni makinë. Smart, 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 mos e ndivojnë. Valla, ju ngele ndorë, o. Mos e s'bon buri kështu tani. Qa buri mi ti? Kjo qita e farë ka ngele aty buri, thot. Nga zemra, apo nga në një tjetër? S'ma do të frim, mi motër, s'ma do të frim. Po t'ke dhimi e këtu në zemrë kështu, e asi? Qarë zemrë, mo? Po, si gjëndje të fikat? Qarë të fikat, mi motër, s'ma do të frim, ku fikës, qa të fikon? Mi qo, mi qo, qo, qo. Po, a punon në këto zyra këtu? Një më qa zyra ku punoj unë, janë nga Zallherri, ti po të zyra. Shifo në i makinë, më ullurin jemi më pashë zotin ullurin jemi në i makinë, o shofer për ti. Në i makinë e do... O shofer, o shofer për ti. Bërtit në... A s'ka shofer? Mere vetë një motë, mere vetë makinën. Po, po tani ziti api makinën të... Po, shikoni njerë, si më të... Kene aspirina në i gjëmë, parë zotin. Në gjuhë njoni të kurizi, ma aman. E patë si darë dorë në më shpirti. Më zonë një frimën. Po ja që fërë të plë. Në qeni makinë. Në qeni makinë. Në qeni makinë. Qeni makinë. Qa më mollë, qa dreq mollë është?
po ulu ma u do. Oh. O, sa fort mre, fort mre, mre, fort, mas, mas, jo, dale, përkoj që këtu, Ty kam veç molla, apo ke? Morë frime më rëdhas disa, qam ka ngella, qam ka bë. Qa rehat më dhaj? Kam bet gjo në fytë këshu. Në falë se ju pëngum rrugën, ha? Gjo më buj dhe është shkaj. Një gjo, hej. Ju vje keq po themi që është kamerë afshete? Vje keq po themi që është kamerë afshete? Falenderit. Vetëm dëgjo, në hep emrin që t'japim më paret, honoraret. O shë që ka një, në aspirin o njona, ma. Më gjuj njona nga mrapa, parë zotin, më gjuj. Qarë boni me zemrë se pas e dorën si darë. Në fërkojt, qiko. Oh! Qa pati që mërë, ha? Smarë do të frimë. Shifon në i makinë, në i makinë, o. O, të shoqin në i makinë. Bëjmë dorë. Shuna, pas do në gjunjë një nga mrapa, të po vla, jo. Bje... Oh! Oh! Qa po mor? Oh! Qa po një mor? Apo. Si ca vitë, ca vitë të fati. Bo. Po pëse që është ani i gjuan këtë dhe ikë? Ande që pati ma? Që kësh asmatit, ma qunë? Si zinë, po dare, po i një mani. Në fërko një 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 Në i makinë ma, oquna, në i makinë ma, bo. Ti buko shumë ti, hepe? Prejtë veta nga, prejtë. O më të meri që këtë grejtë. Veja ti, pasë në, a, shtrime që ka ti mos? Ullë, o vajmë, ajde ullë. Ajde vajmë. Ma, jo aty. Në aspirin, vla, kush ka? Sopat dashe, vla, ishte si sopat. Ma. U bërë më mirë tani e mirë fare. Njesë që në falin një. Në regull. Ishte ka kamera fshet. Një që në thoni një emrat të qafim honorar. Dëgjoj si kemrin, t'japim paret aty. Hera drejt po bëj, thash po tallesh me mua, po hera drejt po bëj. Hera drejt. Ke kamerën këtu më shpirtia? Po bëjmë dorë. Kjo ishte kamera e fshet. Shkoj një pamje e zakonshme sot në studio, një pamje e zakonshme. Jam në praninë e 4 çifte binjakësh që kanë ardhur në studio. 4 çifte binjakësh. Hajdeni këtu ju të dy, hajdeni këtu, të veshur edhe një lloj. Dini këtu përpara. 5 çifte binjakësh, edhe 2 me karocë, do na vinë 2 me pelena, edhe pastaj cikli mbyllet. Sillini këtu ju lutem, të cilët nga zëri do bëhet prezantator televiziv ai. Do bëhet prezantues televiziv në të ardhmen. Një duar trokitur të zgjatur gjatë gjithë kohës që do flasun. Ju lum të gjithëve. Nuk është e lehtë të dashur shikues. Në këtë mosh kaq të vogël, ti jesh i pranishëm në një studio televizive, ka shumë drita, ka shumë lëvizje dhe që ne të rriturit ndjejmë frikë nga njëri jo më të vegjlit. Çiftet e para të cilët do ta meritojnë edhe çmimin janë këta këtu, si e ke emrin? Tita. Si e ke emrin? Raj. Po ti? Arman. Po ti? Mirandi. Po ti? Si e ke emrin ti? Ti që pa habitesh? S'ke emër ti, të vjen turp do qash. Po ti si ke emrin? Denisi. Nuk është automatik. Si quhesh ti? Bleti. Thuaj një çik babit që e do shumë.
E dëshu. Nuk dëshoj. Po ti si e ke emrin? Denis. Po ti? Arber. Ornella. Ilir. Natyrisht nuk flet dot. Natyrisht nuk flet dot, ka shumë emocione. Miqët e mi dhe kolegët jurist e kanë parë me shumë vëmendje se cili çift që ka mbërritur të parat i ka plotësuar kushtet për të marrë çmimin. Duke ju falenderuar shumë, ju lutem këtë shoqëri shumë gazmore, pra kjo shoqëri shumë gazmore do t'ja lërë i vendin tani çifteve. Ju falenderoj shumë, ti falenderoj zyrtarisht. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në studio, na dhatë një gëzim shumë të madh. Keni fituar çmimet. Kjo demonstron edhe njëherë të dashur teleshikues që shqiptarët kanë vendosur të luajnë dhe të gëzojnë, të marrin pjesë në spektaklet televizive në mënyrë të plotë, edhe që le të shpresojmë momentet e vështira kanë kaluar. Faleminderit, me vrap tani. Me vrap, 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 shpejt. Shikoj, në fillim e zi erdhën, pastaj duan të rinë këtu. Këto janë kontradiktat që pson njeriu, qoftë edhe i vogël, kur mbrin në një botë që ka kamera televizive e mund të bëjnë të njohur në të gjithë Shqipërinë, në të gjithë botën. Unë fola që parë për dy të rinjë, fola më parë për dy të rinjë të cilët do të marrin pjesë tani, do të konkurojnë me një muzikë rap, për para jush e Tleva Deraj dhe Florian Muraci dhe të vjekin bashkë. Na i tërguan edhe neve optimizmin që derivoi që rodhi nga i kërcim entuziast. Për disa qaste të dashur të reshikues, do të ndërpresim, ose më mirë themi, mund të dhe të vazhdojmë, sepse son të një njëri që është ftuar dhe që do deputoj për para jush pas shumë kohësh, ka pësuar një aksident automobilistik, edhe është, kam betur shumë keq. Me gjithatë nga pasioni i math për të realizuar misionin e ti për para jush, ka vendosur të vini një gjendje të vajtushme. Ju lutem spektatorëve një duar dërgitje për t'i dhënë kurajo. Njeriu me tre aspekte. Bona të lutem, merë një qik mikrofonin. Më falni se të gjitha duar t'i kam të zënë. Me që për endimoj unë. Me që ka duar të zëna për endimoj unë. Dimoj. Kërban. Jo, ku ke qënë që s'ti kemi parë ka qëko?
me detyra të ndryshme që më kanë ngarkuar partia, i kam plotësuar të gjitha zë për zë të gjitha. Kuma ku? Kam qenë internuar, i persekutuar. Shpirti ime e di se çkam heqë, po nejse. Aha, po mirë, me çfarë jeni marrë kur jeni kthyer? Kam shpërndarë ndihmat, kam ndihmuar demokracinë. Si të mundem, ku të mundem? Tjetër çka keni bër? Kam shkruar në ZP-n, kam shkruar Koha Jonë, kam shkruar disa artikuj në këto gazeta. Në cilin gazet? Në Rilina Demokratike me qupë. Po mirë, shka? Po mirë gjanëm se marvesh. Pse e këshu si trëmbur? Jam e nuk jam dhe shumë i trëmbur, po është puna që mos më ngatrojnë me emocionistët, aty e kam fjallën. Si si, me qëfar nuk do në ngatrojnë? Morë është një shoqatë, morë nuk do të ngatrojnë me atë shoqatën, am kupton, këtu është gjithë marifeti. Shiko, ju jeni me një pamje shumë të veçantë, të pazakontë. Keni pësur aksident automobilistik, keni bler makinë, keni marrë makinë? Po, në kohën e monizmit kam bler dy makina, kam bler një makinë roje dhe një makinë mishi. Kurse tani mora një makinë të një komshiu tim. Është aty për ball, janë tre vëllezër. Është familje pluraliste. Njëri është me ballin, njëri është demokrat dhe tjetri socialist. Ja u mora makinën atyre, psova aksident dhe u gjenda në spital dhe si që shikonim kanë vënë në latë... Jo një alqi, po në alqi, po të mamë se ja ki e keni... Jeni shumë i privilegjuar, ju pas kanë shtuar një dorë. Jo, jo, kam edhe dorën tjetër, po jo lutem, nuk isha vetëm unë në spital kështu. Me keni të depolitizuar dorën tjetër. Po, kishte edhe të tjerë që kjo kohë i ka gjetur në këtë pozicion. Pra nda ju lutem, mi ishtë një këto duar dhe të mbaj vetëm duar dhe mija. Se kam qënë. Merë një mikrofonin, lutem. Shiko, po juve qarjeni, jeni përcaktuar jo këta njerës që smeren vesh qa janë, ju qarjeni gjerë. Ah, unë kam kënaqësin, po falemderit, unë kam qenë, jam dhe do të jem përjetësisht demokrat. Prandaj, një kritik shoqërore pikërisht këtyre njerëzve, të cilët jo me 3, po me 4 dhe me 5 duar mundohen që të hanë. Pikërisht këta po na pengojnë në këtë situatë. Koço Devole, aktori humorit, pjesëmarës, prezantues i shumë spektakleve të suksesshme televizive. Ju falemderit të gjithëve. Të cilët edhe pse në një kohë kur nuk mund të imagjinoheshin lëvizje edhe tip një tipiri televizioni, i ka dhuruar teleshikuesit shqiptar emocione të shumta. Me çfarë ç'a do të na tregoni sot? Po do të mundohem të sjell një ngjarje që ka ndodhur pikërisht në 12 tetor 1975. Ka ndodhur pra para 15-17 vjetësh. Për ju Koço Devole. Faleminderit. Ngjarja që do t'u tregoje ka ndodhur pikërisht pra me 12 tetor 1975. Ka qenë mëngjes, u zgjova nga gjumi siç zgjohen të gjithë njerëzit e kësaj bote, dola në balkon, aty mbeta. Menjëherë vajta direkt në polici. Çfarë të kanë vjedhur, më tha shefi policisë. Po thash, më kanë marrë një dy fustane të gruas, më kanë marrë një dy pal pantallona të mjet, një dy bluze të djalit, një tre bluze të vajzës, më kanë marrë edhe rrobat të tjera që i kishte nderur gruaja për t'i tharë. Sigurisht edhe një radio Iliria. Radio Iliria? Që radio? Edhe radion do të ta nderte në litar? Jo, jo, a isa shumë, nuk do të nderte në litar, po radion i kishtë lënë se nuk i kishte shtrydhur gruaja, i thash me humor policit. Polici formoj numërin telefonit dhe mori Azizin. Aziz, merë lapin dhe shkosh urgent në shpine një qytetari. Erdi Azizi, unë përprisja lapin. Po lapi ku është, i thash Azizit. Ja ku e ke lapin, tha, qeni. A, e pash qeni, në marshallah, lëmet qeni ishte. Kështu që unisëm të tre, unë, lapi dhe Azizit, drejtë në shpinë time. Sa hym, polici mu afrua dhe më tha, ke ndo një leckë nga të hajdutit? Leckë, thash unë, qëfar leckë? Po leckë me që ti marri erë qeni, se ndryshe nuk e zëmë. Ah, huha, po unë e di që hajdutët vinë të marrin leckë, dhe jo të lën leckë. Nese, tha. Një minutë t'i themi lapit, lapi, kujdes lapi tani, gati, ku ka ndodhur vjedhja, më tha, në balkoni, thashun, lapi, në balkon, priti, thashun, t'hap derë në balkonit, lere, thas, e hap vet, si e hap vet, e hap qeni, jo mërjo, e hap vet e ka mund, unë e hap, tha polici, hapi derën, lapi u futë brenda. Mori i pak herë në balkon dhe pastaj u drejtua nga aneksi. Po më shikon të mua, unë shikon janë lapin, lapin më shikon të mua. Hej, drejtë jo puni, i thash polici, po tani çfarë ka? Shta, ri se po mendohet, e po mirë, presin mendohet lapin, dhe shumë. Lapin ngriti veshët, po tani i thash unë, ore, dhe tha, çfarë ke ngrënë në mëngjes ti? Jo, dhe është një kokër vezë, mirë tha,
ke vez tjetër kam i thash unë. Ma jep një. Pse ha qeni? Jo mor jo, vezën do ta ha unë tha. Qeni ti jepin cop mish tha. Mish. Dale mor thash nuk e di a kam as kam. Hapa frigoriferin zora i cop mish. Ja dhash llapit. Llapi e përlau me njëherë dhe me njëherë ja krisi vrapit. Ma thash unë, tani e kapëm. Llapi përpara, unë mbrapa llapit. Sa u ktheva, mos tash, mos mar, mos prap, u futëm në shtëpinë time, u futëm përsëri në kuzhinë. Polici ishte lodhur, isha lodhur dhe unë. Po tani e thash unë, prit tha të mendohet, mire, presim të mendohet llapi. Dëgjo tha, më duka se llapi nuk është ngopur tha, mos më thash. Po tash i ky është qen apo shujk thash unë. More, jepni në polici ju për të ngrënë apo jo? Japëm e japim për në polici, nuk ka orek s'fare. Sa del me shërbim të përlan lapit, i hynë mishit, a ke mish? Po më duket kam, thashon. E apa përse frigoriferin, i dhash dhe i në copë mish tjetër. Mirë po mishit ishte i ngrirë. Lere tha polici, bere këtu tha se e shkriju në polici, tha. E mori dhe mishin polici, vrap, vrap lapi, vrap dhe ne mas lapit. Api vërtet ishte i stërvitur, po dhe polici. Kurse unë nuk po kisha fuqi fare. Me zimbushesha me frymë. Me gjitha të, me aftëm të gjejmë hajdutin, thamë. Ndaluam tek një port, tha, shikyre kapër. Mirë po, lapi si lapë që ishte, po më shikon të mua. Hej, drejkjo punë, thash. Pritë kur të mjëllet mua, dhe një. Pasaj pash polici. Polici ishte lovur për vete. Mërë po i thash polici dunë, se mos mjëllet mua, ore, tha polici. Më pa mua në ftyrë, mua frua dhe më tha. Ore, tha, mos i ke vjedhur veti ato plaçkat edhe po na sjell vërtall policin ti. Ore, jenë vete asizi dhe ashtu, po si mund të bëj këtë punë. E me një minutë, ka, s'ka gjithë, bëm shaka, tha, s'prish punë. Në këtë kone, po prisnit me ndohesh lapi, me ndohu lapi, me ndohu lapi, me ndohu dhe ne, merë frym ne, merë frym lapi. Kur pa prit mas, lapi përse i adha vrapit. Ja adha vrapit lapi, ne mas lapit, hec lapi, hec ne, hec lapi, hec ne, dolu nga qyteti. Ju, lapi ju drejtu e një kasole, thashu. E kapën në fund hajdutin. Te ajo kasolja do tjetë misë. Për kjo është qeni pa aftë, mëre. Sa do që ka biografinë e mirë, nuk bën për këtë punë. Këtu përfundon kjo histori, ju falemderit për vëmëndjen të gjithve. Vërtetë, kjo histori ka ndodhur para 15-20 vjetësh, ama pse e themi dhe sot para ekranit, ta ketë vathë në vesh policia sot. Përfitoj nga rasti, nga kjo mbrëmje e gëzuar, të përshëndes të gjithë punojësit e policisë kudo që ndodhen anë mban vendit tonë. Ju falenderit dhe njëherë dhe natën e mirë. Po dhe vazhdojmë. Kemi të ftuar sot një çift që për kërcimtarët që kërcejnë, ndoshta nuk ju kujton ndonjë gjë, por artdashësit e shumë viteve më parë shohin tek ata disa artist ose dy artist të parë të teatrit operas dhe baletit. Bëhet fjalë për balerinën Sekine Sharofi dhe për këngëtarin lirik Gjoni Atanas. Asamblinë e ushtrisë në opera dhe së fundi pedagog në Akademinë e Arteve. Të dy bashkë kanë interpretuar 50 role, një numër shumë të madh rolesh, pa numëruar këtu dhe koncertet brenda dhe jashtë vendit. Mirë mbrëma. Si gjithmonë do të dëshiroja që vendin e parë t'ia kushtoja zonjës dhe t'i bëja një pyetje të tillë. Jeni një balerinë e vjetër, keni kërcyer shumë vite. Keni gëzuar duart rokitje emocione. Tani që shihni që djemtë dhe vajzat e reja kërcejnë e një kërcim modern, çfarë ndjeni në vetvete? Faleminderit. Po Adri, që në emisionet e para të këtij spektakli, unë them të drejtën u befasova. Kur pash këtë brez të ri, këto talente të reja, të cilët me punën e tyre me entuziazm, me dinamizm, me energji, nga shkolla e baletit, nga shkolla e mesme, nga teatri e operës e baletit, arritën të na japin kënaqësi në çdo të shtunë. Gjithashtu më gëzon dhe fakti që edhe arti, ky art i baletit modern, po përfaqësohet dënjësisht në vendin tonë. Por duke qenë sonde mes jush, duke parë këto çifte që po kërcejnë aq bukur, nuk mund të them, nuk mund mos them që ndjehen nostalgji dhe për vitet e kaluara. Sigurisht kanë qenë kushte shumë më të vështira, kur unë dhe shoqtë e mia filluam profesionin e baletit.
Dhe këtu mund të them që dhe baba im nuk e ka pas të lehtë, ku na lejoi mua dhe motrën time që të hynin në balet. Njëkohësisht them që presioni i opinionit fanatik ishte shumë i madh dhe arrinte deri aty sa mbase për fanatizëm, xhelozi ose nuk deshin që ne të vazhdonim profesionin e baletit. Kur dilnim nga teatri, na diqnin dhe fustanet me acid. Dhe unë kam një pjesë të këtij fustani, e ruaj dhe sot në shtëpi. Mbase është një kujtim i idhur, por unë e kam akoma. Njëkohësisht është prekë se sigurishme. Njëkohësisht linte pyetja, a do mund të vazhdonim ne profesionin e baletit në këto kushte? Por duke arritur sot në realitetin e sotëm, duke parë sot këtë shfaqje, them që frutet e asaj pune që ne mbollëm dje, mund të them, po shikojmë dhe them me plot bindje që jo vetëm nuk jam penduar që kam vazhduar këtë profesion, po e ndje veten shumë krenare dhe jam e lumtur që këtë profesion ja kam dhënë dhe vajzës time, të cilin do të kisha dëshirë ta shikojnë këtu në këtë emision, por ajo nuk ndodhet. Njëkohësisht fundi që dua të them është se kjo rini duhet jetë shumë, shumë e lumtur që po shijon sot, që po interpreton, ekzekuton, njëkohësisht edhe rinia që shikon në përmjet televizionit, të ardhë kaq të bukur të shekullit 20. Ju faleminderit. Faleminderit, zonjë. Gjoni Atanas, për studimet tuaja në Moskë dhe të kolegëve tuaj, që tani janë në moshën tuaj, tregojnë shumë histori gazmore që i ndodhin të rinjve natyrisht. E nëse ju nuk e quani një sekret familjar apo personal që nuk doni ta tregoni në praninë të zonjës se mund dalin në një mikesh ruse për cilën mund krijoni një tension, do të mund na riprodhoni në një ngjarje me humor? Kjo, Adi, nuk ka të bëj me një sekret që të mund dëgjojë edhe gruaja këtu, sepse ato sekrete që i kam patur unë i di gruaja që të gjitha. Kjo ka të bëj me një humor që është mëse e vërtetë. Ne kur shkuam jashtë shtetit për studiuar, u prezantuam në shkollë, mirë po duhet që shkoshim në një zyrë për të marrë dhe ato ftesë kredet e hyrjes, si zakonisht bëhen në shkolla. Një dhomë vogël aty, një grua me syze, u futëm brenda, ishim katër shokë bashkërisht, na shoqëronte një nga shokët tanë që dinte edhe rusisht. Në rrua futemi brenda, Avrimula i pari, i thotë, si e keni emrin, thotë, ka kvezë zavut, Avni Osman Mulla. Deshte me shkrujt, nuk po e gjendë dot, nuk ishim sur me këto emra, gjithmonë me Sasha, e Vanja, e tjera, tjera. Mulla, ku keni lindur, i thotë, në Gjakovi, thotë Avniu, Jugoslavi, po Jugoslavi, Albanec, jeni Shqiptar, po Shqiptar. Mas Avniz vi unë, po ju vë thotë, thashë unë e kam Gjoni Athanas, se shme shkujt, nuk dite me shkujt Gjoni, dy Gjoni, po ju ku keni lindur, thashë unë kam lindur në Boston. Amerikë, tha? Po, thash Amerikë. Albanecin dhe ju? Po, thash Albanec. U s'postova unë, mos me e vjen e rifatteqja. Mi po, rusët që nuk përdorin, përdorin vetëm gërmën kë. I thotë, rifattekja. Dhe që rifati kështë indo në Peqin, i thotë, unë kam indo në Pekin, thotë. Në Pekin, thotë ajo, u që unë kam, më falit, thotë, kush nga ju është Shqiptar? Më tërë Gjemali, ndjesë pasë, pak si brungëshu i thotë, ja, Albania, thotë, me zëtë të rashë mentori, thotë, më falë, thotë, ti nuk qenë ke fare, thotë, më falë, thotë, unë dojtë pysë, thotë, pak më naltë, të ndoshta edhe sektarën e partisë, thotë, se këtu, thotë, një Jugoslav, një Amerikan, një Kinese dhe një Indian, thotë, është e pa mundër futën shkollë. Kjo ishte një nga ngjarjet tona, ne kemi dhe shumë tjera këte, po këtu nuk është vendi për të treguar, Adin, po. Faleminderit shumë, faleminderit. Ju falenderoj për prezencën në studio, do të vazhdojmë të dashur teleshikues me një surprizë. Ju keni ndjekur për shumë pjesë televizive 12 vallëzime pa një shtun kërcime moderne, të ekzekutuara bukur nga të rinjtë të cilët janë të këtij brezi, të kësaj periudhe dhe që i kanë lëvizje të ndjera nga brenda. Por diçka mungon, mungon ndoshta një gjë tepër klasike, që ti përkasi të gjitha moshave që të pëlqehet, ndoshta një tango. Dhe këtë sot, një surprizë. Për ju do ta kërcejnë Sekine Sharofi dhe Gjoni Atanas.
Atëherë duke falënderuar çiftin për këto çaste të magjishme të cilat do donin të kishin të pranishme edhe në takimet e ardhshme, kalojmë në kërcimin e fundit. Pa dyshim ju kujtoni mirë çastet e fundit të filmit Dirty Dancing, si dhe kërcimin Mambo që ishte dhe pika më kulmore e këtij filmi. Mirë po, përveç muzikës së këtij kërcimi, aty pati dhe muzikë të tjera mjaft të bukura. Njërën prej këtyre zgjodhi ky çift për të krijuar koreografinë e kërcimit që ju do të ndiqni. Po përpara se të filloj ky kërcim, do doja t'ju krijoja një imazh të këtij kërcimi. Është një dashuri që mbetet në kornizën e ëndrrës, që fillon si diçka e pakapshme dhe mbetet ashtu, thjesht një vegim. Në kërcimin e tyre të lirë, i nis Gjoni dhe Julian Bulku. Debutimi bukur, duar drogitet në sal. Tre çiftet e çmimeve të para do të fitojnë si pas radhës dhe si pas precizimit që kemi bërë më parë, çmimet e tyre. Për i katërti, Zoti Evangelatos, i cili është primari i firmës Luxuri, ka rëtë bë një deklarat interesante të cilën do të adigjojmë parë në qimë të më parëshëm. I lutem. Birë breme.
Mimbrëma. Mimbrëma. Good evening everybody. Mimbrëma çdo njerit. I know more words than mimbrëma in Albanian. Ai di më shumë fjalë se një mimbrëma në shqip. But it's not the right time to. Po nuk është koha që ti show them. Ti tregoj ato tani. First of all, para së gjithësh, I feel to congratulate all the people who are working so hard for this production. I've seen it a lot of times from my house. It's impressive because it's a live show. I'm here tonight to, first of all, give with my appearance, here, the reward that the couple will not take from the emission, and to reward it by myself, giving to the fourth couple of this composition, konkurimi, yes. Two televisions, 20 inch, 20 polsh, Samsung, me ngjyra. Faleminderit. Faleminderit ja që edhe çifti i katërt më një herë vjeni çmuar, edhe që do të besoj se edhe çifti i katërt do të jetë një cilësie shumë të mirë dhe çiftet e tjera që kanë kërcyer këtu. Hoping to help. Kemi shpresuar për të ndihmuar. This emission, to its first steps that it's making, and special the critical team for the difficult work that they have to do, because all the couple are good, and I will help them a lot with my motion. With this kind motion. Këtë vlerësim. Faleminderit shumë, e falenderojmë zotin Evangelatos. Ai ndërkohë kam idenë që do të bëj një veprim tjetër të nuk jam i ka dhuruar lulet e Valbonës. Flowers to Valbona. Do t'ja kujtojmë, ai dëshiron t'i dhuroj një tof lule. I also brought from my country these fresh flowers. Ai ka sjell nga vendi i tij këto lule. To the first lady of Albania. Për misin e parë të vendit tonë. Lule me lule. Lulet me lule, thot ai. Në ndërkohë që Valbona e merr, e pranon me shumë kënaqësi lule, shpresoj. Vazhdon Duart Rokiti jashtë. Vazhdon fort, është moment që po falenderit. Duke i dhënë Valbonës fjalën, edhe unë do t'i lutem regjistën më inkuadroj një moment. A sepse ai Valbona merr lule, unë kam një lule afër, është kolegja magjistari që e zbukuron edhe këtë ambient. Çfarë mendon ti për spektaklin? Ky spektakël është i mrekullueshëm dhe për mendimin tim është i tipit të parë nëse ne do të dëshironim që të ngjanim spektakleve të Italisë, sepse sigurisht që pretendojmë të shkojmë drejt atyre sepse janë në vërtet të mrekullueshme, është i pari spektakël që me të vërtetë ngjan atyre. Faleminderit, është shumë e sjellshme. Valbona për Jurin. Kalojm në vërsimet e fundit të Juris. Për çiftin e parë 14 pik. Për çiftin e dytë 14 pik. Dhe për çiftin e tretë 15 pik. 15 pik për çiftin e tretë. Kemi ardhur në fund të dashur teleshikues. Do të bëjmë të njohur edhe diçka tjetër. Ju e dini, një nga rubrikat tona është kamera e fshehtë. Që në këtë moment do të shpallim një konkurs për personazhin më simpatik, më të këndshëm, ai që na ka dhëruar momente më të bukura në këto kamera pa e ditur dhe pa dashur. Dhe edhe ky konkurs do të bëj pjesë në atë linjë të konkurseve që kemi shpallur në spektaklin ton, duke u çmuar me shifrën e zakonshme që jemi bërë e kemi të njohur 100 mijë lekë. Duke i uruar një javë të mbar. Edhe një të djelë të këndshme, të kaluar në ambjente tuaja familjare,
ne do t'ju tresim sërish për të ardhur të shtunën që vjen në orën 23:00 këtu. Do t'ju presim për t'ju njohur me lojrat e reja, duke shpresuar të kënaqemi bashkë sërish, sepse do të ketë edhe të ftuar të tjerë. Natën e mirë, faleminderit.